Nëse në këtë planet do të shpërthej një bombë bërthamore, një e vetme, çfarë ndodh me planetin dhe çfarë ndodh me njerëzimin? Kush nga ju e di? Le ta diskutojmë. Ku i dihet? Të jemi të informuar është tepër e rëndësishme, sepse është si ato pikat e ujit në shkretë të tirë, ku është e nevojshme dhe një pikë vetme, që ti të mund të shuash etjen. Si e kemi thënë gjithmonë, kush është rastisht dhe nuk e ka bërë le t'i bëj like faqe si qimi sërish dhe faleminderit që jemi për bashkë. Njerëzimi drejtohet nga një grup njerëzish. Janë shumë pak, një grusht prej tyre. Dhe këta vendosin fatin e gjithë popullit, gjithandej në mbar planeti. Por po sikur këta të zihen mes njëri tjetrit dhe të shkaktohet një zëng kaq e madhe, saqë ata të mund të nxjerrin, sepse këto që bëhen tani janë vetëm teatr. Këto janë budallëqe. Por një pjesë e njerëzve as që nuk e kanë iden fare se çfarë fshehin këta tipat atje brenda. Dhe nëse këta mes njëri tjetrit bëjnë një përplasje dhe shpërthen vetëm një bombë bërthamore, çfarë ndodh? Sipas ekspertëve, gjëja e parë që ndodh në zonën aty ku do shpërthej me mijëra kilometra, do të vras miliona njerëz. Dhe mund të jenë 50 deri në 100 milion njerëz. Por mund të shkaktoj, sepse varet në ku ka më shumë popullat, mund të shkaktoj vdekjen edhe të 1 miliard njerëzve. Pra varet nga pozicioni, varet nga vendi, varet nga hapësira, varet nga shumë faktorë. Megjithatë, në momentin që ka shpërthyer, do të kaloj një pjesë shumë e shpejt e një vale që është mijëra gradë, e cila përveç asaj që ka shkaktuar fillestare pra të shpërthimit dhe vrasjen, do të vrasi akoma të tjerë edhe në distancë, sepse vala e madhe dhe energjia e fortë që ka do të shkrijë çdo gjë. Po nuk mbaron me kaq, sepse janë kilometra të tëra, derisa të mbri deri atje ku vala nuk do të përhapet më me atë forcë, do ta ketë më të ulët forcën. Por pas disa javëve do të vdesin pothuaj 10 fishi atyre që vdiqën. Pra sipas llogaritjeve, por ne le ta zëm gjysma e 10 fishit, pra le ta zëm 5 miliard njerëz. Pse tregohet që do vdesin 5 miliard njerëz gjatë javëve në vijim? Sepse do të frenohet çdo gjë. Fabrikat, uzinat, centralet, çdo gjë është blackout. Pra, për sa i përket energjisë elektrike, telefonat, uzinat, çdo gjë që ti edhe ato që prodhojnë karburantin, të gjitha çdo gjë do frenohet. Dhe përveç kësaj, do të krijojë një panik të madh në njerëzim, sepse njerëzimi nuk është mësuar. Dhe tjetra është që duke kaluar një javë ose ndoshta një muaj nga momenti i shpërthimit, miliona njerëz do hanë njëri tjetrin, sepse nuk do të kenë më për të ngrënë. Ku do ta gjejnë për të ngrënë? Sepse e gjithë prodhimtaria, pra tregu, i marrje, i blerjes dhe shitjes, do të ketë frenuar totalisht. Dhe si do ta blejnë, ku do ta gjejnë ushqimin njerëzit? Pra do konsumojnë atë pak ushqim që kanë në përtryezat e tyre dhe në shtëpitë e tyre. Me kalimin e kohës, disa prej tyre që janë mësuar që të mbjetojnë edhe në natyrë, edhe ata do vdesin. Sepse në natyrë do të vazhdojnë që të enden valët e bombës. Dhe me kalimin e kohës, pra të muajve, një pjesë e njerëzve që do të qëndrojnë në hapësirë në kërkim të ushqimit, njëri pas tjetrit do të vdesin dhe do të smuren me sëmundje të pashërueshme. Dhe pas një farë kohe, edhe të tjerë dal nga dal do vdesin. Tani, le ta zëmë që një pjesë prej tyre janë fshehur. Në fund do t'ju them se ku mund të fshihet njeriu në këtë planet, por ndiqeni me vëmendje. Një pjesë e tyre mund të jenë fshehur, mund të jenë fshehur nëpër bunkere, mund të jenë fshehur në ujë, sepse disa lidera
pra këta mjeshtra të mëdhenj, për disa që nuk janë të informuar, kanë vendosur që të bëjnë disa sisteme në ujë. Sepse me anë të disa filtrave tjere dhe me anë të saj të oksigjenit që e marrin në disa filtre që janë me tuba që kalojnë në për ujë dhe dalin diku që janë të fshehur, me anë të këtij sistemi ata do bëjnë qarkullimin e ajrit. Po ku do ta marrin ajrin? A nuk do ta marrin jashtë? Atëre çdo gjë që është jashtë, pra një ndotje që do të ketë jashtë, do të futet brenda. Normal që ata e kanë llogaritur, po sa sepse kanë vendosur filtra qoftë sipër dhe qoftë brenda. Por sa kohë do të mbaj ai filtr, ose nëse kanë dhe filtra të tjerë, sa kohë do të mbaj, sepse u duhet që të ngjiten lart dhe të ndërrojnë edhe filtrat sipër. Kur të dalin lart, si do t'ja bëjnë? Do të kenë asistent, ndoshta, dhe asistentët e tyre do shkojnë sipër. Po sa asistent mund të shkojnë sipër, sa herë do të shkojnë sipër për të ndërruar filtrat, dhe sa kohë duhet filtrave. Tani vjen pjesa tjetër, akoma më e keqe. Nëse shpërthen një bombë bërthamore në këtë planet, pra të paktën në zonën ku ka shpërthyer një nga kontinentet e zëmë në Australi, do t'i duheshin të paktën 50 vjet, që të reciklohet i gjithë ajri që gjendet në atë kontinent, pra për rreth atij kontinenti. Sepse mbetjet toksike do të shkatërrojnë çdo gjë. Pra do të shkatërrojnë bimët, do të shkatërrojnë vegetacionin, do të shkatërrojnë kafshët, çdo gjë që gjendet. Pra çdo gjë do vdes. Atëherë çfarë leverdie kanë këta në qoftë se bëjnë një shpërthim të tillë? Çfarë leverdie kanë? Pra, duke folur për këtë, për një gest të tillë, kuptoni juve, do e kuptoni shumë mirë që të gjitha këto që bëjnë tani, këto janë budallëqe, qeta të vogla, sepse ata kanë forcën. Kanë forcën, sa forcë që kanë ata. Që çfarë force kanë, nuk e keni ide. Por bëjnë këto lodra kështu sepse marrin të ardhra dhe pasurojnë gjithnjë më shumë. Dhe tani, ku është vendi më i sigurt, pra më i sigurt nga ai moment delikat, sepse kudo në gjithë planetin nuk do të jetë i sigurt, por më i sigurt nga të tjerët, le të themi, nga vendet e tjera. Më i sigurti tregohet në disa vende, por më i sigurti gjendet në Zelandën e Re. Në fakt, në Zelandën e Re ka gjasa që shumë nga këta lidera, duke filluar nga Elon Musk e gjithë këta, kanë ndërtuar disa bunkere. Sepse sipas llogaritive që kanë bërë, ai është vendi më i qetë dhe vendi që nëse do diçka tej oqeanit, pra nga të gjitha anët është i ruajtur, i mbrojtur. Në thonjza, i mbrojtur sepse nga avulli dhe i ujrave, dhe me qenë se ka shumë ujë, pra mund e para një që nuk do të vinë balët ashtu, nëse nuk bie atje, nëse ka rënë diku tjetër shpërthimi, nuk do të vijë aq e madhe bala, dhe tjetra do jetë më e ruajtur si zonë, edhe me kalimin e kohës. Pra, nga të gjitha zonat, vendi më i ruajtur është Zelanda e Re. Megjithatë, ne shpresojmë që mos ndodhë një gjë e tillë, dhe nuk do besoj që ndodhë një gjë e tillë, sepse e kanë nën kontroll çdo gjë, edhe nëse ata zihen mes njëri tjetrit, por se bashkohen dhe bëjnë vetëm disa lojra të vogla, disa qeta të vogla për arsye ekonomike dhe njëkohësisht edhe pushtetare. Kështu që rini të qetë, por doja thjesht ta diskutoja me ju çfarë mund të ndodhë pra vetëm me një bombë bërthamore nëse shpërthen mbi këtë planet. Dhe do dëshiroj një komentin tuaj, ju çfarë mendimi keni? Pa diskutim mes nesh, sigurisht shumë ekspert ka, dhe do dëshiroj një komentin e tyre, çfarë mendimi kanë. Pres komentet tuaja. Hajde, ju përqafoj Shqipe. Natën e mirë nëse është natë aty ku jeni, dhe ditën e mirë nëse është ditë aty ku po më shihni tani. Kalofshi bukur, ju përqafoj nga Roma.